Vetëm rres një qënë mistikirë sa i ka në dispozicion policia Kosovës për automitet më targa të sërbis. Me gjithat, akoma në kërgjetu një zgjidhje me Sprishtinës dhe Beogradit që jep fund përdorimit të tyre. Grupet punuese të Kosovës dhe Sërbis që u formuan pas protestës në jarinje e Bërnjak janë takuar dyher në Bruxelles për këtë qashtje. Takimi i fundit i grupi teknik për targat të zhvilluar më 18 nëntorë në Bruxelles, sigurisht që prite që takimet të vazhdojnë në basë të akordimit të paljeve dhe progresit në proces. As bashkimi Europian nuk të regojnë nëse palet kanë ofruar propozime konkrete për zgjidhje të përhershme sa e përket targave, me gjithat seksoj se delegacionet u angazhuan në mënyrë konstruktive dhe vazhduan shkëmbimin e mendimeve për qështjen. Grupi i punës takohet rregullisht për të paraqitur gjetjet konkrete brenda 6 muajve nga takimi i parë. Grupi i punës do të mbledhet sërish në dhjetor. Në bazë të marrëveshjes së përkohshme të arritur me 37 shtator në Bruksel, grupi i punues me ekspertët të dyja vendeve të udhëhequr nga Bashkimi Evropian kanë afat vetëm 6 muaj të gjejnë zgjidhjen. Kjo po kërkohet për të mos u përsëritur 20 shtatori kur për 13 ditë pikat kufitare në Jarinje dhe Bernjak që lidhin Kosovën dhe Serbinë ishin të bllokuara nga qytetarët serb që jetojnë në veri kur qeveria e Kosovës vendosi masën e reciprocitetit për targat me Serbinë.